What's up, everybody? What's up? What's up? What's up? Mango. What's up, everybody? Çok yapıştan. Oh my god, man. What's up, everybody? What's up, everybody? Mete, mu nije htio pogledu u tebe. Mu nije. Oh my god. What's up, everybody? Welcome to Red Bull TV. Dark game, sen s'kan iman se e kom shu sistemin e. What's up, everybody? A kodi kush me mjep na shield? Na i plum snipit? Plum të snipit? Hajde. Po. Da jebi. Valoj djema. What's up, everybody? Valoj djema. Ku pro ku po pi mu i mirë që të nuk pëti me nal verër. Kujdalli se super ke që kja. E ke njës në momentin e dur. What's up, everybody? Plum. Everybody boom, heç. A që ashtu e bërë, e ki farturri. Dysin e pas, në e që jakum heku, man. Man, e ki... Që tu keni taktikal, e këm iq. Tash me një theks. Uar. Ej, bo. A ka qq. E gji. Ka i. A ka nevoj me thonë dhe njerë, what's up? What's up, everybody? E ka gji. E ka gji. Këm e këm iq. Po t'ing dhona. AK-47. O, oh, pluma snipe. O, oh, yes, pisho një 450 qesta. Yeah, hey, what's up, everybody? Oh, what's up, everybody? Do you want to go tilted and wait for those people who were tilted to... Oh, my friend, of course. Of That's course. A good idea, of course, my friend. Ja, put një të djerë, tani. Ma heki. Hej, mërë zot, që i dëstash? Domi, valla se... Falloj man, vi qkuj që pëka jam gjeni. Aja boj, what's up everybody, nuk e ljo. Ja, s'ka shka. Dardi visti shekon armik. Tu se qaj as t'kish myt, rriti e kish ljon kët ljo. Ja, nuk besoj që t'kish myt qaj man, se nuk ka kop kët kët. E, qke po. Që kjo bëht mi ka kop pak. Se tha, what's up everybody. Ta baj Dardi, vi qër. Ashtë e më fort që ka ide? Kjo është ideje shumë e fort e së më gjime. Pa ti shkajm ka bojene? As një pjumë se ka prish. As një pjumë se ka heke te. Jo ka rrinë normal. A ki po atë prishin që mush me... What's up, everybody? What's up, what's up? Please tell me you killed that guy on the tower. Yes. Oh my god, I like it a lot. O, mëtë ma. Ku është qeni? Oh! Hello, everybody! Lumi dytë, s'pe kap ka! Oh, what the fuck, bro, qaj qa marrë qatë, hajtë. Jo, s'pe du. Ja, më sëmë bërbetash. Jo, e kom e sëmë gjinë qëmi. Ku shqyti, ej? Oh, no. Me what's up, everybody, në kështë të full. Kështë të kohë, në dardë. Ku? Ku jam ure vishë për funi. Ku jë ti? Hajde, everybody. Ka nevoj me thonë what's up, everybody? S'po kuptaj ku për funi. Po, what's up, everybody? Do mëra naja, nashta. Njo është të qaj e shpia 320, njo është të shpëna që të banesis. Okej. Tash delaj, se kone mërë me flejt aty. What? Can he do all this problem for us? What's up, everybody? A funny way, what's up, everybody? Okay, it's gonna... Hey, check out post blue pump, call Zamni, huh? Okay. Hey, so can we check out another one? Well, it seems to have a knock-knock.
Kemi atje ku i lame ma heret. Atje ke një me snipe. Po. Sim lati. Da qashe pesho pesho. Where? Okej. Mishin e 4-4. Hare. Hare. Më dhe me shkua? Ja, bë tash t'i vjenej. Jo, mar, jo, ma mirë mi shkua. Jo, man, se vish një është. E ko një bëllë, po kom s'kev një amor. A bëllë t'i një amurin kur du, shumë. A bë dhe me shku, man? Po, a që tu? Yes. A eb? A të, e në gjujke juve. Vishë se ka i ka. Yes, yes, ku është. Për funin një unike. Bravo, man. In time. Tu se ka kërë një përqë, a? Headshot, headshot t'ja dash. Rejt, rejt. Oh, shumë. A ka më? Ta jo kombo. Vesh me dash një abosht ti në WhatsApp everybody dhe një herë, bre. Këtë bëllë me bu më morë në kush. Allah nuk e ko. Okej. E, patë në ty kush lanë shpetë. Ja, vesh pluma më vim u djema. Pa. Valla, SMG-ja me pump. Që që që? Where? Altra vetë tjerë, altra vetë tjerë. Me në radhe në vetë. I pro, nesë me. Jo, bre, s'ti mysin? Jo, nisën rrath, nisën rrath. Mina njerët në rrath, tu i në rrath, qëtë të kana. Pëmzeja, bat një djema qëto. Jo, nisën ma mirë, i mysim përde, më stanin. Stanin e ljusk. Së më kom qirë, dyqysh. E, a keni mini bullets, kësi i tjenë për... Unë kom nevoj për pjuma për M4, man. E, kom rock flitch ato, aja kom e ki njërën. Kani, shkot, e, bravo, e bi shumë njërësht. Qa ku jam këta. Knock! A kua nevoj what's up everybody? What's up everybody, abona një? Ja, abona. Për mas! A bën më mushën dhe shpejt? Shkun 3, 4 vete një ta. Për mas, këshur për mas tash. Moshu her. I ku myt krejt. Këshur për mas dardir una, se i kena posa ta. A, dhe ta mush edhe që të nërgji. A, pa taj me t'ket be? Mi do kështë e kanë. Për një sfarë edhe qëta. Mere, lirësht. Pa thua që e ka pëshur që t'i rrethit. E pas ka pështu pa shalojni. A ki shield në drit? A, po. Dyja mi. Dhe që është ashtë... Dhe mërë burë sarë më ljubë, diçka më gjungë diku. What's up everybody? Po është kjo burë. A ma noke? Po mëre. Knock. What's up everybody? What's up everybody? Andrit, I need your help. Arru ka dhe një. Unë i myta dy. Headshot. What's up everybody? Adhe një veshë me. Ty i kom mytu në knena. Nga kokër që ati. What's up everybody? Heavy shotgun paska, ej, legendary. Okej, shield dhe kom sa duni. Ta, njësë kam bjit. A po veni shtu mi mosh ta shield dhe? Jo, pun bje dhe SMG-ja, ko kam e to da ma e mira. Ej, a po teni mi mosh ta shield dhe jo? Po po meri me shield dhe. Që ku jarë lash? Në të rrath, ej, ku ku? Që ku jarë lash shield dhe, ej, që i këtu, ej? Meri, si s'kom ven. Ani meri ti jem. Që janë e pimar, hajt, ik. Atë kom campfire, një ullëshoj campfire. Kom e dhone. Tre me t'kita i kam unë.
Që akum dit me bome që të sniper, këmë zdit kush, ha. Hello everybody, adi qëfar shoot ajo dash. Ndret, adi që këmë mytë qëton që të mytë i ty. Pashani Allah. Këmë kërë kush. Po që këtë gjujti. Lirisht kanë me thonë këta, are you fucking cheater? Kjo nuk është normal që akë ndodhe ej. Non, pita në salem gati. Shë, 2 vjetë për bolë, 2 vjetë për bolë. It's okay, chill. A ka nevoj me përdur WhatsApp everybody? Hello everybody. WhatsApp everybody, jo. Push. Mune të pështu ej, mune të pështu. Hello everybody. Tardi ta lëshkën. Po. E shield, am shield. Që hajde mërë një ndrytë në shkëtaj. Ata që që gjitë, a gjitë, a shkop shtu ebin. What's up everybody. Drëma një. Smoj se s'ko për ebin. Ej bro, ebi ka medkit. A ki medkit ebja? A një ebi më ndrytë qëta. Arnok, ja këm buj. What's up everybody. Me sniper. Hajde, kom një campfire. Po më dhoni. A ka shield në i kush? Ndrit, hajde dhe të jem një pa, okej, rrin mes, ndrit. Rrisin mes, a okej, ti të kem mirë. O, Ebi, hajde këtur, o, nice. Pa, që? Ta shield në i ki jep? Ja. Hajde. Ale djem shku mi avuj me WhatsApp everybody, 3 me 3 na, një ekip në kam i. Aj maj, po leto kap duket, luja s'ta shem një allohit. Pa shu su dhe apshe që shem të ndërtua. Ka ku marrë dore më bura. A ku nevuj WhatsApp everybody në ka? Mashallah. Elhamdulillah tuj. Elhamdulillah e mashallah. Gjot ka pak. Normal. Kamere. Endre që... Arna, në rrathina. Komën si shtuja. Pa kom që me dit ka janë. Me t'ju e puesh. Bravo. Ta t'je jena? Po me lej. Hajde ndrë. Ta jenë nga përshvija këtu. A dhe be t'i hajnë po është zote me sëm... Bob. Ruja kena kajt atë non me killa. Ta i kini. Qa pesha. Ka? North, shu të shpija të offer qërë. Hello everybody, që ku t'ja bëj. Hini me në shpe. Oh my god, man. Ajde, what's up everybody? Tepema është. Okej. A është e ki? Jush? Where, my friend? Where? Tashashe, dull me mgjujt. Tepema. Ku? Me orda, tashine 45, që përfungë të jemajtas. Mena është pinja? Në njën jo të ndërtu, jashtë të jeqë aty, Dardi. Qaj, dy. No. Knock! What's up everybody? How many kills, bro? So kills, sa? Po. Vetet pass. Nice. Vetet pass. 23 kills. Let's go.